Që pena të ullura. Biznesi që mbyllen çdo ditë, që funksionojnë në prag të mbijetesës, por dhe të tjerë që hapen. Panorama për biznesin e vogël dhe atë të mesëm në Shqipëri, shfaqet e zymt, shifrat janë alarmante. 2014-2018, gjatë 4 vite janë mbyllur 92.000 biznese. Shumë prej qytetarve që kanë një biznes, kanë frikë të flasin për ballë kamerave. E ata që guxojnë, thonë se janë në ditët e tyre më të vështira. Qenë me biznesit s'kemi kuvemi, se po të kishte për të ikur, një ora më parë do që pluturuar. Arsyet lidhen me taksat. Çfarë ju rëndon më shumë? Të fillosh, 1 metro kub ujë për biznesin 4500 lek. Ishte dyqani 100.000 lek kur pagonin konsaliu, 400.000 lek sot. Një dyqan që i merë bashkia. Qa do të them gjatë me të gjatë tjetër? Një kilovatë energjie, 100.000 lek, 170-180.000 lek. Por ka dhe nga ata që thonë se taksat nuk janë rritur. Jo, nuk e sështë e vërtet kjo, që janë ngritur taksa. Nuk shikoj në një taksë të ngritur. Bile unë e kam më pak nga që kam qërë. Kjo zonë ka 18 vite në të njëjtin biznes e në të njëjtin ambient. Ajo sjell me shifra, vlerën e taksave që paguan sot. Unë para pagoje 270.000 lek në 3 muaj bashkin. Kurse sot jo. Sa paguaj? 180.000 lek në vit. Por kryetari i shoqatës së biznesit të mesëm dhe të vogël sjell me shifra konkrete numrin e taksave që paguan sot një biznes. Jan 34 taksa. Që do të thotë jemi vendi me numër më të madh dhe më rëndësish të madhe të taksave.